Vetë Zoti ynë provoi një plak. Emnit i thoshin Adam, birit i thoshin Isak. Për një engjëll aber ju boni, unë prej Zotit jam i çue, për me bo një kurban prej shpijës sot. Met madh gajret, ai që na dha këtë haber, ai që na dha po na e merr. Vjen sahati tu ja vit, me ardh kigja në shtëpi. E Isaku i kishte pri. Nëna vet ka dalë përpara, ka marrë ujë për me e la, ka marrë këmishat me ndërru, ka marrë krahnin me kërë flokët, gulfa gulfa po i shkojnë lotët. Ka he nanë do me të vet, nanë e babë, çka ju ka gjetë? Si lot ja lotës po jo pret, të përgjegj o biri jem, zemre e ma shkallo, sa s'di baba me diftu. Urdhnit natit për e nis, me të baba, baba kurban ty, pa për këtë punë o keni qa, Me dy gjujt ka ra për dhe, ka shtre shapën për mu pre. Sull Adami për me i ra, ju çu shpata për hava. Ngreni Adami sytë përpjetë, që vjeti se ma kenal. Zani Zotit bumulloj, ti Adam a qosh veku me gjithë Isakun birin tanë. Fisi yt o qoftë mallnu se Zotin nuk ban gjak kurrë ashtu që.